Shëruar që aty diskutohet Sami Frashëri thot në Siri. Po. Autor të tjerë thonë në një vend në Bullgari. Pra, më fal, që ta kuptoj për publikun, Skënderbeu ndërkohë ishte emëruar nga sultani. Ishte emëruar si... nga sultani, nga regjistri i regjistrimit të tokave, po. Kuptohet nga shënimet po. E tokave të pronave që Skënderbeu ndodhet në Kruj si qeveritar Osman. Si një lloj administratori. Dhe pastaj u prish me sultanin dhe është transferuar diku tjetër ku nuk dihet. Nuk e di. Dhe që është transferuar nuk e di. Po historia që sultani helmoi tre vëllezërit e tjerë të Skënderbeut. Kjo histori mbetet të tregim i Barletit edhe i Frankos. A ishte realisht Skënderbeu një komandant shumë i shquar Osman?